A menon që ka me tu këtu i djali, dikur. Babaj, unë e po kom qe mu kybis me pa. Vesh me pa. Vesh me... A t'ka mor mali për të? Ka mor. A e mërzi për djallë në herë? Më mërzi, ka shku për vend. Qa më mërzi të aji? Baca, mërë me më kalëzu, kër e ko t'i fëmi? Qështë e që i shikume? Une jëmë konë fëmi, mirë këmë pasanet. Una jëmë do për vëzmive, kushtë si këmë pasë ma një të vëzmive. Une kështë sanë e t'i këmë që. Por mas për para këmë punu me kuali. Kuali në këmë pasë parën klasë. Qusha të ke mirë? Ska pas me tonë as traktori, me tonë së njëreke. Shumë ka po punë e vaki, e këmë do në kalin maj, unë e jumë konë maj, kalin ma ka po kjerë në shpe, me drumë. E që ta që ka ndodhe në militet ma të porta, edhe po përnu e gjenë. A po përnu në tash? Ja, unë e s'po mojë, me po mu, i gjemë të. Një shumë. Tukën e puna një po? Po. A, kër jëmë konë unë e pak, a gjithë jëmë konë ma i ri, unë e këmë posë kallin të rësë pak. Për në gara që jëmë. Gjilanë për e zaj konë shku, pa gale heqë. Po, a? A, e gjitha që s'mojë. E kërë e ko fëmi, që a ka pas në i lojnë ashtë që e lujnë që atë kujtohet? Ja, unë, kërë më ka fëmi, këmë rrujtë për gjopë. Po. Dhe, unë që është një qokë, dalë me nara që e lujnë që me livarë. Po. Me topa, me shkamarë. Dhe, njërë një fëmi. Tona me shumë ki këm punu e me kvalli unë. Këm bojë dhjumë, këm shpartit, këm livru. Dhe në një e këm pasë që i mojë maramë. I pa ajo këna i kvalli, kër i këm tijë maramë, kër i... Ska pasë problem hitë. Unë e për... Unë im... Nuk këthej kërë. Që kallin e këm shlu me ngonë maram, barabar me kalli këm rrinë maram. Edhe në shtri që ashtu. I pari jëmë kona dhe i pari jëmë kona. E ku e ke kryu shtrinë? Unë e këm kryu shtrinë në Qernamel, Slovenit. Në Slovenit. Qush kalla e shi mirë? Mirë. Në gjashtetetën këm shku shtatë, gjashtetetën më kryu, që me kryu shtrinë. Kara e rusti që kështë në vashkës, me ka që marshalli, me liptu me rështë. Njërkë, njërkëm që dhu shëmë. Kërë, mërse lidhe jam nuk ka pushu, vishë ka gjëmu. Që e bëshe, që katër luta t'i piti. Po. A ka posë nëjë mësë marvejshë i atër që e këshë në shtri, nëjë nga presë me nëjë kanane? Po. Po, në rashin, natën me kanë pasra rështë. A në marshalli me ka që me liftu. A ke liftu, a? Kënë liftu me mësëllatë. Po. Sa? Po, da, kënë liftu shumë. Se, sforës ishë në konë. Me shalë, pra. Po, në nuk e prish në shalë, të në hishë. Po, kërë jashtë nëshë në ekspoqë në midisë. Në cëllën luft? Lup, po komën 69-ën. Po. Se më në 69-ën ku pasë më kësi shpe. Aha. Në kry, 69-ën një rarë usit që kështë vashkës i desh me ku me listu. Po. A ma i kemi pasë rrëse ku që kështë në vashkën këtë. Aha. Këtë u shëria. Bëllohin ishën konë të fortë. Fortë, a? Fortë. Nuk i kemi zonë.
Si kemi rrezeku atë të kanë gubu. Minaren e ka qysh në murin e verë. Si ka honën. Si po hesë mi në një. Po. Për jëmë konën që rëllashtë i poshë. Po. Kur më se lidhë jam shka nuk ka poshu. I pari kene unë. Unë e këmë kërë shlutën e ja këmë nënë e jetë dhe në filmë. Se mu më karo mirë. Se na me bagera kemi pas me shërëvat. Po. Me bagera. Me bagera. Me bagera se në ushe. Së në onë në rralak. Me salta. Për të në shëmë i gjurë dhe eqë. E maj njerë së të rrlashtë në konë. Mirë. Gjalli më ka qëllu i poshtë. Se? Sione. Gjusë më ka me gjalli ma. Këllë dyjtë jo. Po. Aj. Kur shka me sënë e ka zonë, a me zonë shka vjetë a kore qëllë. Po. E ma nuk e di kuma që taj. A shku në kuma në, a u këthi ma e u të fi të di. A zdin kur gjë për ta? Ja. Luft e di që ka shku. Po. Ama se të nërë nërë nuk e di. As të kalaj mru kura, su këtë? Ja, ja. Në kalën. A në pokëzoj. Po. E më avit. I kom pasën. Një pesë një gjashtë shokë i ka pasëllit të latinë. Po. A ta fejë. Ma e jenën, a e se jenën, ta të tonë. Po, a? Ha, jenë një shokë. Dhe unë e kur, a u bi, tha, o bom, tha, po shuë u shtonë. Gjallem, sërbi i ka tesha me mresh, e vlujnë dushkin, dushkin në thonë i bjen tokë, i bindi e rrinë komë, me s'ka përse për e bra, qashtu ka punu gjodi. Dhe unë, edhe kumë njëftu, edhe desertari jëmë konë. Këmë komandu më dëlejnë në tamë. E mirë. Ta është të përgjën ma shpirë. Po. Ma shpirë. A e mërzi për djallë në herë? Më mërzi, ka shku për vendë. Ta më mërzi, ka shku për me shliru vlasminjen. Po, për kejtë. Po. Dhe shkërto. Qëka të ishin shukët për të? Shukët? Ma se... Se kam pa shukët ishë. Erë o konë erë. Ka jypë tha... Se u shku në erë, kanë liftu këtu... Në përstinë i të në Shërbi. Po. Se në ka... Ka liftu konë... Bërënisë ka për... Me dhe më jasharin kështë pasë liftu... Ja kështë dhe ndurë. A dhe i me ati? Ha. E kësa një në qa... Dhe unë dhe prej lutat asë ura. Po. E... Ako... Se... Në Serbio ma kejt me lishu. Po për kejt se ka vedon. Po. Ka yfën me ka familje. Nalt, Serbe nalt, një qire midhen. Mish me ka. Aj, me ka na po yfën në kolle ma që. E ka qit në tokë, se kalon me kohë shpijin. Ka shku për vend me shliru. Edhe me dhe kurani për vend. Po. E... Pa gjak nuk mire shlirimi. Qashtu. Se në ikon pas 5 gjem. Po. Kohëse më kanë me. Qështë e ka posa emni Gjalli? Gjalli Gzim. Gzim. Po. Ta që Ademi ja ka lo dore në luft, a? Ba. Bine, nuk e... Nuk ka një hesh me si ju në bëmë e to. Ska një që ka luft, bile. Shumë vana. Pa pasën.
Fol, o zote për një majke. Po. Drejtin, atë shtrantin të për një majke. Ase herësër, mua rusit s'u ka gjutë. Te kom lënë me gjutë. Nuk po bëj ke me lënë. Me gjutë e fa djarëmin, mës me lënë me munon hirë djarëmin të e në shkanë. Vigjë ma i ke mëse. Vetë mëse lezin më ka dhonë tri, vetë i e ke sirë, vetë e nga ke sirë, në më në ke aty. Edhe ma, së janë ata unë e bitë. Me drisin, me drubi, me drubi, qa. Ma prunke, bele Allah së kërë më kone në të. Po. Njatë ma prunke. Dhe, unë e këmë hongër, me rosë i shtirë. Po. Po, me rosë. E që dhe, e shkizë njën, nuk përdoj një kate, nuk bëm një milonën shtërpë. Me gjuhë dhe po, e bja ti gjormin. A i me nga një. E shlonë u dhe vetaj. Se kështu vëdoj, që qionë të nëjta, nuk ka shlirën. Po. Se rinjën duhet një zjarëmin me s'mjernol heqë. E që me s'mjernol zjarëmin, ata vetë një njërën. Po nuk në qështë, më të poshë shqiptarë. Po. Po, se më ta vitë me, me rana, me, tërëtia, s'ja s'ma ka pasmi më në heqë. Qështë i këmë të gjallin, qështë të gashku, po vadoj i ka dalin kërë. Së këthuj më korë? Jo, së këthuj, me së kryon gjallë, në fokusën më avitë. Se? Se, për mshirin. Shumë kanë mshirë. Asë su lajmru korë, asë kërë që? Jo, jo, heqë. Në shok i ka në viti, plagumë. Ata bashkë, aji ka unë hadje ma të me, që ata shumë dhe dhe kastër, sërë dhe kanë flangu, aji. Ki ka me shumë atje, shkluë u në, bat, ikë në të. Po, atje edhe vendin, vendin shtiro me më shuë. Po, po, aji se ka vetë, e ka më shumë. Po. Ko ka shumë të na, në Preshevë. Presheva të u konë, i shkonë në rëdekë. Po. Po i gjithë dalë në kryet. Edhe nuk, mu më ka onë një i Preshevës, nuk o i athë i mytë, athë i plagumë kërë konë hitë. Po. Po, mi që i kam i me përstuja, me përruja, përstuja, që të përruja. Pasoja. Po, e shlopata të oke. Nuk po këta në elma. E sot që është përvanë jetën sot? Qysh për bani jetën sëtë? A po më një atë dhe? Mirë. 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 A merë pënzion? Lekë do me ma 100 euro. 100 euro. Kështë e pritë me mosh pënzion. A pjo delë pënzioni? Jo, ma me më bonat të mdoj. Se bonat të kësaj, të mdoj. Po, po përnojt një. A me nënë që... Të këtë që këtë qëto. O konë, o konë në Petrovë. Po. E ka pra gjudojnë. Te e me kështë e kështë me bu. A i është ma dhjë të tërvidhë. E me së gujë me sërvafë. Po. A menon që ka me të këtë i djali, diku? Po, ma i, unë po këmë që e më këtë i bishë me bo. Vesh me po? Vesh me... A t'ka mor molli për të? Ka mor... Vise du... Që... Që nuk ka pëmu, s'ka vëm me shpindorë për duon, po këj ka shti. Pra ta nga laliko. Me sigurit të shet djallin kamera, i kështë thonë e sen që tash, nëse vesh të shet. Këmë qënë me... Në njëpin... E këmë sërët... E këni më shumë... Një pjohë bërë në sakë... Së të atë me... Me qitën me liftu një jangri...
Ato më një kohë 24 vjetë doli të da. Batë shumë falënderit. Dhe, dhe pajgjak në kohë shlire. Edhe këta tonë, një në të e pritën, me thonë për i politikë. Shë e pritë ato, dhe a i me të... Me të koptuje, me të li për manë kërse në vend tonë. Me të rrita ju e njërë. Kërë du të me onë gjakë, pa venin me të me shumë.